mbrëma. Një tjetër takim tonin të mbushur me histori të bukura të jashtëzakonshme. Besoj e keni vënë re që programi, përveç se ka fituar simpatinë dhe vëmendjen tuaj tashmë në këtë edicion të tretin të ti në televizion, është kthyer edhe në një ushqyes shumë të mirë për mediat online kryesisht, të cilët sidomos të shtunën, të gjitha lajmet kryesore ja rezervojnë historive në programin Dua të bëj të lumtur. Kjo sepse personazhet që vijnë këtu meritojnë më shumë vëmendje se personazhet e showbizit. Meritojnë më shumë vëmendje se personazhet e kulturës sepse janë më të vërtet frymëzues dhe të veçantë. Kështu që faleminderit. Për historinë e radhës do të kemi një të ftuar shumë të veçantë sot tek Dua të bëj të lumtur. Vite më parë, televizioni, kinemaja, ekrani kanë qenë me të vërtet kult. Çdo person që kishte fatin të luante një film, të prezantonte një program në televizion, kthehej në shumë të famshëm në një vend ku ekzistonte vetëm TVSH-ja dhe kthehej në një yll të kinemas në një vend ku filmat ishin të pakët, por gjithsesi shumë të pëlqyer. Artistja e cila do të vi sonte tek Dua të bëj të lumtur, ka qenë idhull për shumë e shumë njerëz. Ajo vazhdon ende të jetë shumë e pëlqyer, një ikon e kinemas shqiptare. Shikoni pak se kush do të jetë me ne sonte. Gjermani nuk do na shikoj se ç'kemi në trup. Unë kam frikë, mama. Qetësohu, shpirti i mamit, qetësohu. Qetësia ime humbi, humbi që kur hodha hapin e parë. Ti më ktheve mua në interesin që dashuruar pas emrit tim dhe unë pas meje. Ajo është pa diskutim, yll i kinematografisë shqiptare, shumë e dashur për të gjithë, me krajsin e presim Raimonda Bulkun. Mirë se vjen. Shiroj e gjithë ma drokitjen. Faleminderit. Faleminderit. Të thoj të ullesh e dashur, të gjithë janë në këmë për ty. Faleminderit. Jam shumë e gëzuar dhe nderuar që ke pranuar ftesën. Unë dua ta ndaj me publikun momentin kur të telefonova për të propozuar për të qenë në program. Dhe me të thënë drejtën isha pak e stepur, sepse duke e ditur që daljet televizive nuk kanë qenë pika jote më e fortë gjatë tyre viteve të fundit, mendoja që do ta refuzoje, por si një artiste e vërtet dhe mbi të gjitha si një njeri, Raimonda e pranoj më njëherë ftesën për të qenë në program, për të bërë të lumtur gjithë. Kjo është e vërtet. Të them të drejtën, rastësisht kam reaguar keq në disa dalje të kohëve të fundit dhe prandaj ngela. Isha edhe pak me rrufë që thash sinqerisht, jam kështu si me grip, që si të vi. Vetëm se kur më that, ishte një ndjesë si tjetër. Kjo është shumë njerëzore, kjo është të t'japin dhe të falësh dashuri dhe nuk ka lidhje me që del në ekran dhe flet për veten tënde apo për karrierën tënde. Kjo është shumë njerëzore dhe shumë e prekshme dhe nuk mund thoj ajo. Dhe në fakt sot do të flasim për një Raimonda, por jo për Raimonda Bulkun. Por për një Raimonda që e ka marrë emrin nga Raimonda Bulku, sepse mamaja e saj e ka quajtur vajzën Raimonda pikërisht sa adhuronte Raimonda Bulkun. Mirpresim Raimondën. Mirëse vjen, Raimonda. Mirëse gjera, Bana. E e dashur. Gracias, Ina. Kënaqësi dhe për mua. E kishe menduar ndonjëherë që do takoje njeriun prej të cilit ke emrin? Është kënaqësi ta kem këtu pranë. Gjithashtu kam edhe unë, si mamaja ime, kam qenë një fanse e Raimondës, duke më pëlqyer shumë aktrimi, edhe filmat. Raimonda ishte
Thuaj se paksa ne ngjajm, nuk e di, më thonë se ngjajm paksa. Është si blu shumë të bukur, shumë blu. Blu semrit, domethënë është edhe kjo pjesa e tjetër. Është shumë kënaqësi. Ja si është jeta, vjen një moment dhe takohesh. E jam shumë e lumtur për këtë gjë. Okej, Raimonda është këtu sot për të falenderuar nënën e saj. Për të falenderuar nënën e saj, historinë po ju ja tregoj shkurtimisht. Raimonda që kemi në studio, ka lindur në 21 tetor të vitit 1977 në një fshat të Elbasanit. Emrin e vu Raimonda nga që të jo mos i pëlqente shumë Raimonda Bulku dhe filmat e saj, donde që bijat mund të ishte një ditë si aktoria. Ajo ishte fëmija e parë, pasaj erdhe në jetë edhe një motër dhe një vlla, prindrit punonin në fshat, Monda u rrit me shumë dashuri, shtëpinë kishte me obor dhe shpesh luante aty me fëmijët e lagjes. Kur kthehej nga shkolla, bënte detyrat, ajo dhe e motra ndihmonin mamin në punët e shtëpisë. Darkave, sidomos dimrit, shikonin televizor. Ndiqnin festivalet e këngës, Monda fillonte dhe imitonte këngëtarët, i mësonte tekstet e këngëve për Mondësh, i këndonte të gjitha para familjes, i pëlqente Parashevisi Maku, Redon Makashi, Randa Libohova. Që e vogël, ëma e mësoi të qëndiste dhe të punonte me grep. Qëndisnin mbulesa tavolina, çarçaf, bënin centro. Raimonda nga ka të reguar se bashkë me të motrën, marrëdhënia që kam patur me tjemën ka qenë shumë ngushtë. E kishin maman si një shoqe. Mamaja nga ana tjetër nuk donte që Monda të bënte gabime. Kishte projektuar tek ajo gjithë ëndrat e saj të pamundura. Donte që e bija të kishte një të ardhme të ndryshme për jetës së sëmës. Donte që e bija e saj të bëhej artiste. Monda nga ka thënë se mamaja e saj ishte shumë ndjeshme. Mendonte se nëpërmjet artit, njeriu depërton në shpirtat e njerëzve dhe besonte se e bija mund të arrinte të fitonte zemrat e publikut. Por, duke jetuar në fshat, ëndrat për skenën, për filmin, duke se ishin shumë të largëta. Por mes ekranit të vogël, ata shihnin qytetet të mëdha dhe thurnin ëndra, ndiqnin filmat shqiptar, jetonin me personazhet e filmave shqiptar dhe shpesh shpresonin që jeta e tyre t'u ngjante fundeve të lumtura. Monda u bë 18 vjeç. Sistemi komunist i ra dhe ardha e demokracisë krijoi trazira dhe destabilitet. Për shkak të rrethanave në cilat ishte vendi dhe gjendjes ekonomike të familjes, Monda nuk mundi ta vazhdonte shkollën e lartë. Në këto kushte, nisi punë në Elbasan në mënyrë që të ndihmonte familjen e saj dhe të mos bëhej barr. Por duke e ditur që në fshat Monda nuk mund ta ndryshonte jetën as të ardhmen, një ditë Elma e mori mënjanin dhe i tha, bia ime, sa do t'i të përpiqesh këtu, të punosh fort, nuk do t'ja dalësh të bësh asgjë. Sepse nuk do t'jepen mundësi, sepse nuk do jesh as njëherë e pavarur, ndaj unë dua të të ndimoj që ti të shkosh në Tiranë. Monda erdhi në kryeqytet, mori një shtëpi me qira dhe bënte punë të ndryshme. Në fasoneri, në call center, e tjerë. Dukej si kur jeta e saj ndryshoi. E ardhur nga fshati, Tirana i dukej si qytet i madh, ndjehej shumë mirë, ishte më e lirë. Vitet kalonin dhe ajo u njoh me një djalë. Me këtë djalë nisi bashkëjetesën dhe në 5 vitet e para ka shkuar shumë mirë. Të dy donin të kishin një fëmijë, por fëmia nuk po vinte. Monda ndjehej shumë keq që nuk po mundej dot të bëhej nën dhe nuk po mundej që partneri të saj t'i jepte fëmijën e dëshiruar. E merrte shpesh të ëmën në telefon për t'ju ankuar dhe për t'i thënë se ishte e dëshpëruar. Mamaja vazhdonte dhe mbetej mbështetja e saj më e madhe. I thoshte se duhet të qetësohej, të mos stresohej se bebi do vinte një ditë kur ata ndoshta do duhej ta linin veten të lirë dhe pa shqetësime. Por pritja e gjatë një fëmije solli edhe debatet e para në lidhje. Me saj dhe partnerit nisën mosmarrveshjet. Dhe pas 5 vitesh bashkëjetes, Monda dhe ai vendosën që të ndahen. Kur ai iku, Monda ju kthye jetës e vetme në Tiranë. Kësaj here po përpiqej t'ia dilte mban vetëm edhe një herë pas kënd. Por ndjente shqetësime shëndetësore. U vizitua dhe mësoi se ishte shtatzan. Ajo kishte pritur 5 vite. 5 vite për këtë fëmijë, 5 vite në një lidhje dhe pikërisht kur më në fund ëndra e saj që bën realitet, lidhja kishte marrë fund.
Monda qante nga gëzimi dhe nuk e besonte dot. I ndjente rrahjet e zemrës së bebit në eko dhe ishte e lumtur. Telefonatën e parë ja bëri të ëmës. Fatkeqësisht ish partneri nuk u kthye kurrë më me të. Dhe në këtë çast nëna i bëri një premtim. Se do të ishte ajo gjithmonë krah saj. I tha të mos shqetësoj për asgjë, sepse ajo nuk do ta linte kurrë vetëm. Nëna u bë sërish njeriu më i shtrenjtë. I kërkoi të mos mërzitej për ndarjen. Sepse njerëzit, në qoftë se duhet të rrinë bashkë, por ndodhte që ndahen pas shumë vitesh, jeta rifillon. I premtoi se do të rrinte gjithmonë pranë, se dera e saj do të ishte për të gjithmonë e hapur. Monda na ka treguar se shtatë zanin nuk e pati të lehtë. E ëma erdhi në Tiranë, ndiqte vizitat, i gatuante, e përcillte për në punë, kujdesej për të. Por teksa muajt e shtatë zanis po kalonin, problemet shëndetësore u shtuan, dhe mjekët në këtë moment e këshilluan Mondën që të mos sforcohej për asgjë. Monda nuk do të mund të punonte më, nuk do të mund të vraponte, nuk do të mund të rrinte në ambiente me ndotje, azhurma. Mondës mjekët i këshilluan që të mbante një regjim shtrati, dhe nën bukuria vendosi që bashkë me Mondën të linin Tiranën dhe të ktheheshin të dyja në Elbasan. Sërish ëma u kujdes për çdo gjë dhe i tha: "Ti kishe një ëndër që po të bëhet realitet. Bëj çdo gjë që duhet që këtë ëndër ta çosh deri në fund." Dilin bashkë të dyja, esnin pas diteve, uleshin në verandë, pinin kafe bashkë, u bën të pandara. Fëmia erdhi në jetë dhe e quajtën Rean, me shkronjat e emrit të saj. Herën e parë që e mori në duar, i harroi të gjitha dhimbjet që kishte kaluar. Po ai sa Monda është gëzuar dhe nëna e saj. Nën bukuria që mëre me çdo gjë, që e mbante në duar, në çdo moment, që e lante, që e ushqente. Monda kishte më merak kur e mbante vetë, se sa kur ja linte foshnjën nën bukurisë. Por, ndërsa fëmija rritej, nevojat ekonomike rriteshin gjithashtu. Për shkak të pamundësisë ekonomike dhe për një jetë më të mirë, Monda vendosi që të emigronte. Dhe foshnjën, ja la në kujdesarinë në sësaj. Në kohë të ndryshme shkoj në Greqi ku punoj si kujdestare një të moshuare dhe më pas shkon të me nga 3 muaj për punë sezonale në Itali. Gjatë gjithë kësaj kohë, djalin e kam bajtur nën bukuria. Monda e ka dëgjuar vetëm zërin në telefon ose e shikonte me kamerën e telefonit. Monda ka bërë dy punë, nën bukuria kujdesej për fëmijën. Por e panë që nuk ja dilin do të qëndronin në Tiranë dhe u kthyen edhe një herë tjetër në Elbasan. Ishte një vendim që e morën të dyja. Sot djali i saj është shumë i lidhur me gjyshen. Ndoshta më i lidhur me gjyshen se me të jamën. Ai nuk ikën askund pa nënën, i thot mirëmëngjes. Dhe kur Daja dhe Tezia duan të dalin me të, ai pyet nëse do shkojë dhe nëna. Është nën bukuria ajo që ushqen, ajo që i lexon libra. Është ajo që e vesh dhe fleme të, është ajo që luan me makina dhe me kamiona. Sot Raimonda është këtu për të falenderuar nënën e saj për sakrificën që ka bërë. Raimonda, çuditi për aq pak minuta sa bisedova, sepse është një vajzë vetëm e bukur, me sy të shkruar të bukur. Por me një shpirt shumë të bukur, shumë artist dhe një vajzë shumë e zgjuar. Dhe është fat për këtë vajzë të zgjuar, për këtë nën të re të zgjuar, që Zoti ka dhënë një mama të mrekullueshme që unë do ta shoh pak më vonë, që do ta njohim pastaj. Sepse gjithë mrekullia është e asaj gruaje që ka pranuar vajzën që i është dhënë mbështetje, sepse ka shumë prindër që mund të thonë të kundërtën, që të kam mbështetur, bukur, edhe me fizikun e saj, po edhe me shpirtin e saj. Është një mrekulli dhe është fat të kesh një prind që të mbështes, të të mos thot kur që ke bërë faj, të të mos thot kur që mos e bëj këtë, por përkundrazi. Mendoje mirë, bëj çfarë të do shpirti jot dhe unë jam pranë teje. Ky është fat shumë i madh. Dhe Monda e ka pasur këtë fat. Ja, me fat, Ardana, është e vërtet që mamam e kam pasur shoqe që e vogël. Dhe lidhja midis nesh ka qenë vërtet shumë e veçantë, të themi, sepse shumë prindër do të paragjykonin ose do të thënë do të mendonin që si një vajzë bashkëjetoj me një djalë, tani na vjen me një fëmijë në shtëpi. Do të thënë paragjykime sidomos në fshat
janë shumë të vështira për të përballuar. Po, edhe në qytet ndonjëherë. Unë besoj madje që edhe nuk ka shumë lidhje gjeografia, është më shumë tek njeriu. Sepse, duke qenë, domethënë kjo pjesa e mentalitetit, të themi, ndoshta diçka dikujt mund t'i duket një gjë jo shumë e këndshme apo shumë e bukur, por unë them që nëna, që sakrificat për një nënë edhe për një fëmijë, ndaj një fëmije të nënës, janë kjo që në momentet më të vështira ta ketë krah. Sepse në momentet e bukura normale që gjithkush do që të qëndrojë afër, po në momentet e vështira kur ke nënën që ajo që të ka sjellë në jetë, të ka dhënë gjithçka, atëre është, domethënë, nëse ti je pak e fort, atëre bësh shumë fish më e fort për të ecur, sepse askush nuk mund të thotë që jeta është fush me lule. Edhe lulet kur i këput ndonjëherë të shpon ndonjë gjëmb dhe kështu që mirë që ato, mamaja ime, un kam shumë e fat që kam një ëngjël si ajo, që gjatë gjithë kësaj kohe nuk më ka thënë njëherë që po si veprove, pse e bëre. Nuk ka gjykuar. Nuk më ka gjykuar, edhe babai, domethënë, si të gjithë baballarë normalisht që do që vajza e tyre të jetë lumtur me një familje të plot, por ndonjëherë që nuk do të thotë kjo, ti mund të jetosh 20 vite apo 5 vite apo 10 vite apo 1 vit, kjo nuk do të thotë që ndarja nuk mund të ketë. Absolutisht. Kjo pjesa e suportit të saj ndaj meje ishte, si të thuash, një dhuratë e dytë pas fëmijës, pas atij gëzimi që ishte mirëpritur aq shumë nga ne, të paktën nga unë personalisht. Mamaja ime, në momentin që unë kam marrë fëmijën tim në duar, aty kam kuptuar që çfarë do të thotë nën. Nën. Po. Vajzë mund të jesh. Ti do t'ja thuash në sy tani të gjitha këto fjalë të bukura, kështu që mos i harxo vetëm për neve, se e rëndësishme është që ti dëgjoj ajo. Shoj momentin kur i kemi dhënë ftesën për të ardhur në program, mama. Përshëndetje Arbana, ndodhem në Elbasan dhe kam ardhur për t'i dorëzuar ftesën zonjës bukurie. Ajo ndodhet brenda ambienteve të kalas, prandaj do të nisem më një herë për aty. Si jeni? Përshëndetje, mirë se rini. Si kaluat? Si dukesh? Mirë. Unë jam Kristina dhe vim nga emisioni Dua të bëj lumturi Arbana Osmanit. Besoj e keni ndjekur. Po. Okej, okay, unë jam këtu sepse kam një ftesë për ju. Dikush ju fton në studion e Dua të bëj lumtur këtë të shtunë. Faleminderit shumë. Kjo është ftesa juaj. Përpara se t'ju jap ftesën, t'ju bëj disa pyetje. Ju jeni zonja Bukuria apo jo? Pa. Jeni nënë e tre fëmijëve dhe jeni me origjinë nga Elbasani. Pa. Ju jeni person i duhur dhe kjo është për ju. Dhe lexojmë bashkë? Po, ta hapim. Arbana Osmani, nga Dua të bëj të lumtur. Ka kënaqësi të ftoj në programin e kësaj të shtune, prania juaj do të ishte një surprizë e bukur për ne dhe për publikun. Okej, okay, atëherë do të të kërkoj ty, që s'po ta them emrin, të qëndrosh aty në anë të ekranit, në mënyrë që ajo mos të të shikoj. Ashtu. Aty e shumë mirë. Okej. Okay. Zbulojmë së bashku nëse zonja Bukurie ka ardhur, Kristina? Po, Arbana, zonja Bukurie ka ardhur. Mirë se vjen. Eja, eja, eja. Përshëndetje. Përshëndetje, si jeti? Mirë. Që ke pak me turp, mduket. Pak e turshme. Fshatare, edhe unë fshatare jam. Se, dukem qytetarë unë ty? Jam. Thjesht kam turp. Si jeti? Dali qik më shumë, unë vjetë. E pra, unë dali qik më shumë, kam dali qik më shpesh, pak. Si e? Mirë? Mirë. Si ke qenë? A e shikon emisionin? Për ditë për natë. Për ditë për natë. Bësh punët me shpejt. Bësh punët me shpejt atë ditë në shtunë se fillojmë ne. Jam shumë e lumtur që je këtu. Më pëlqeni gjithë. Më pëlqen. Okej, okay, më bëhet qefi. Bukra, ka ardhur dikush për ty sot. Kush mendon se mund të jetë? Unë tre fëmijë kam. Dy vajza dhe një djalë. Djalin e kam në Greqi. Njëra nga vajzat, po se kush? Njëra nga vajzat, po se kush nuk e di. Okej. Okay. Asë ndër se kishe pa që do vije këto. Ja pra, është e që ditë shme jeta. Shmija. Njerje atjen, shatë
njëri e këtu, duke të parë gjithë Shqipëria. E rëndësishme është që ti të ndihesh rahat edhe të kënaqur, se prandaj kemi dashur që ti të vish sot këtu që të të bëjmë të lumtur. Dhe jo ne ajsa ky njerëz që ti do të kesh mundësinë ta shikosh tani në ekranin që ke përballë. E shohim bashk. Gota madhe. Si quhet goca e madhe? Raimonda. Raimonda. Raimonda ka ardhur këtu sot sepse do të flas me ty. A do ja japim fjalën? Po. Po. Flas. Ta dëgjojmë një herë. Forca Raimonda. Atëherë mama e dashur, kam qenë gjatë gjithë kohës me ty dhe gjithmonë thosha nuk jam unë, nuk jam unë. Është kënaqësia më e madhe të të kem këtu. E të them shumë faleminderit për çdo gjë që ke bërë për mua. Se kam thënë çdo ditë këtë faleminderit, por sot ta them në një mënyrë ndryshe, sepse duke qenë mama vet, kuptoj të gjithë sakrificat që ti ke bërë për mua, gjithë mbështetjen që kam pasur nga ty, dhe kur të tjerë thonin që shiko se nuk është mirë kjo, ti thoje jo, kjo është e mirë sepse është vajza ime, dhe gjithçka që vajza bën, që nuk dëmton njeria, po që bën diçka të bukur për veten e saj, aq më tej për ardhjën e një fëmije që unë kam pasur ëndër të isha mama, dhe sot jam fal mbështetjes tënde, fal ngrohtësisë tënde, dhe nëse nënën e kanë quajtur ëngjël vërtet, unë do thosha që është më shumë se aq. Edhe dua të them edhe një herë faleminderit. Faleminderit nga shpirti për gjithçka që ke bërë për mua dhe djalin tim. Edhe për çdo ditë që vazhdon të më thuash forca, sepse do ja dalim, edhe jeta vazhdon pavarësisht vështirësive, problemeve që dalin, sepse ti je aty. Dhe për mua është më e lehtë kjo pjesa e të thanit faleminderit, sepse e di që pas çdo vështirësie do jetë dora jote, do jetë prania jote, zëri jot dhe forca jote. Faleminderit mama. Është shumë e vështirë, Albana, por nëse sot kjo zonjë ndodhet para meje, është sepse unë kam marrë një edukat nga ajo, që gjërat nuk lihen për gjysmë, por edhe kur rrëzohesh, duhet të ngrihesh më e fort nga të shqip, ke qenë më përpara, sepse të gjitha shkallët të çojnë në maj, por gjithmonë nga jo maj duhet të qëndrosh shumë fort për të vazhduar akoma më përpara dhe jo për të zbritur sërish aty ku ishe. Ajo është forca ime dhe djali im është gjithçka që unë kam në jetë, pavarësisht të gjithë të tjerëve. Po ata janë ata që mua më shtynë, më japin kurajon dhe më thonë, Raimonda, shiko, dhe unë shoh që jeta është e bukur për te vështirësive, për te atyre shkallëve dhe pengesave që mua më dalin. Ndërsa nëse ajo më thotë, shiko se është shumë e fortë, është përpara, shumë gjë e bukur të vazhdosh sërish, edhe pse ka vuajtje, dhimbje, lot, mërzi, unë ja dal sepse është ajo dhe është forca ime. E prisje? E prisje që të ishte Raimonda? Kur? Ha? Nuk e prisje. Ti shoh ato syt e rëmbushur me lot. Për çfarë qan? U vjen vetë nga emocioni. Nga gjitha gjallë. A janë lot dhimbje apo janë lot dashurie? Dashurie. Dashurie. Si e ke përjetuar ti momentin e vështirë që ajo ka patur në jetë, sepse ironia e fatit, kër ka kërkuar një fëmijë për 5 vite, dhe kur fëmija erdhi, ajo ishte vetëm pastaj. Si e përjetove ti në këtë moment dhe çfarë ke thënë? Ka qenë shumë vështirë, sidomos për pionin, për njerëzit, por kam pasur mbështetje nga motrat e mia, nga vëllezërit e mi. Se ata janë në shtetit, ne dhe shohim botën më ndryshe. Në thamë nuk e pse ndjon njerëzit, përderisa të kesh fëmijë mirë. Mora parasysh, kush foli keq, kush foli mirë. Majta gocë. Pa tjetë që të mbaje gocë.
Si se mbajtë. Ta gjana hecin, heca, nuk hecin, kjo, kjo e jetë. Ti e shumë e lidhur me djalin e vogël, a? Shumë e lidhur, po shumë e lidhur. Ke bërë maman për të në këtë mosh? Po, rastë kur kjo i këmë punë, sa vinte kjo e thërë dhe i këna, në më flinte në mu. Kjo e qante, po është dhe marroj quni. Në e këshu që... Kanë qenë shumë qasët bështire, po me kurajo, në shu i kemi kalu. Kalu se ti e një grua e fortë. Dhe di për qashtë për të vlerësuar më tepër, ne po e diskutonim edhe me Raimondën. Ju vërtet jetoni në provincë dhe vini nga provinca. Po, mënyra se si keni zgjedhur për ta përkrahur vajzën tuaj, është shumë perëndimore. Dhe mua më vjen shumë mirë që në Shqipëri, në një vend të vogël, dhe në Elbasan, dhe në atë fshatin ku ju jetoni, ka prindër si ju, që pavarësisht një zgjedhje të gabuar ose jo që ka bërë vajza, një histori të përfunduar, ju keni zgjedhur të qëndroni në krah pa gjykuar atë. Që më bësh? Në dhejmë se që më një shumë. Dy jetë kam lejnë Tiranë, më sa di. Ta shonit vogël. Bërë fëmija, që rëtonë, fëmija është hasë më shpirtit. Sa e familje, së në? Qonë mua të jekës, po më dhejmë se në shumë, si ka jetës në fatë. Prapë me punës të është të stabilizurë, unë tani u qia vjen duke rranë, së mundjet po vazhdojë. Që të vje këtu e se kishe me ndukurë. Neve, Raimonda na e ka treguar historinë e saj, na ka treguar të sakrificat që ti ke bërë për të. Kjo është jeta, jo që të monjet ka momente të bukra, ka momente që janë në të vërtet shumë të vështira, ka zjerjet të vështira. Gjithmonë ma jam të thoshtë kjo. Por, në qoftë se ka një gjë që sfumon çdo moment të vështirë, çdo dhimbje, çdo lloj lufte, është ardhja në jetë një fëmije. Apo jo? E hoqa më shpresë, dhe dhe bëjmë asë e thonë 20 vjetë, ka bëmë. E hoqa shpresat që do bënë të fëmi, dhe ja. Ja ku i erdi, zoti, ja soli, ja angelin. Raimonda, i ka edhur në letër disa nga ato që ndjenë për brënda dhe thot, nën, ti e ke ditur gjithmonë se unë të kam dashur shumë. Në format të ndryshme, unë të kam thënë se sa e rëndësishme je për mua. Por vitet kalojnë dhe unë gjithmonë më shumë kuptoj se nuk kam jetë pa ty. Vitet kalojnë dhe unë kuptoj se sa herë jam rëzuar, sa herë jam thyer dhe sa herë ta ime kam marrë okullimin, ti ke qenë aty për të më mbajtur dhe të më ngritur në këmbë. Dhe ja ku jemi sonte, unë dhe ti. Unë dhe njeriu më i shtrenjtë i jetës time. Njeriu që më ka mbështetur pa kushte dhe më ka pranuar pa kushte. Prej ditës kur unë fillova të mbaj mend. Dhe të mbaj mend ty, ty mbi kokën time që më ledhaton ballin dhe më puth. Të mbaj mend ty që më mësoje të ecja, mi vje duar të shpatula dhe më mësoje të hidhja hapat. Pastaj më mësove të flisja dhe unë thash fjallin e parë. Mami, në gjithë këto vite e kam përsëritur pa fund të fjallë, si fjallin e shpresës dhe të zemrës, sa herë që isha mirë e sa herë që isha keqë. Ishte lutja dhe qetësia ime. Ti ke një jetë që më mëson se si të jetoj. Nuk kam gjendë zënëse mirë, sepse shpesh gjithë mbështetjen tënde nuk kam ditur ta përdor. Dua të të kujtoj sonte të gjitha gjërat që më ke mësuar, për të të thënë se të kam vlerësuar çdo gjë dhe nuk kam harruar asgjë. A e mban mend kur më mësoje të qëndisja dhe të punoja me grep? Ende i kujtoj ato pasdite dimri kur ti me durim më mësoje të mbaja gjilpërën dhe perin. Më mësoje të mbaja grepin dhe të formoja figura. Ke harruar lodra tona në përrime, në mësnesh zdoa të ketë kur lanë të mire. Të kam djekur me të shdo hapë e lumë të rua, kur në vite ti ke gjithur shka dhe jetë. Pastaj unë rrita dhe ti më flisje për çdo gjë, më këshilloje për çdo gjë. Ti kishe patur ëndra dhe nëse nuk kishe mundur të realizoje, doje që unë mos a kisha jetën tënde.
edhe pse unë atëherë isha e lumtur me ty. Isha e lumtur me gjithçka që më ke dhënë. Më mjaftonte familja që e kishim, dhoma e ngrohtë, oborri i madh. Unë mendoja se kaq ishte lumturia, dhe ende mendoj njësoj, sepse ti më ke mësuar të mendoj pozitivisht. Më ke mësuar ta lë jetën të rrjedh, më ke mësuar të mos sforcohem, të mos zvuaj. Më ke mësuar të jem unë dhe t'ja dal, sepse e di që nuk do t'ja kisha dal kur pa ty. Ti nuk e qenë vetëm njeriu që më përshpërite fjalë force në anën tjetër të telefonit, por edhe njeriu që merrte furgonin dhe vinte me vrapte unë, sa herë ndjeje që zëri im ishte një zë mes lotësh. Sa herë ndjeje se unë kisha nevojë për ty. Do duja që të gjitha nënat të ishin si ty, sepse me siguri bota do të ishte më e mirë. Nëse ne do të kishim jetuar në një vend tjetër, me siguri ti dhe unë do kishim mundur ta ndryshonim jetën tonë. Këtu të paktën ja dolëm të mbijetojmë dhe her pas here të këndojmë si dikur. Më kujtohet sa qeshje kur më shihje të merja në dorë një lugë dhe të bëja sikur këndoja. I merja shallet e tu të gjatë, ndonjëherë i merja dhe perdet, i sajoja të dukeshin si fustane dhe këndoja si një artiste e madhe. Gënjeva si shumë të herë të tjera. Unë nuk ja dola të realizoja as ëndrat e mia as tuat. A e mban mend se sa ëndra kishe thurur netve kur shikonim filma? Ti doje që unë të bëhesha artiste, sepse e dije se një artiste ja del mban gjithmonë, se një artiste gjen forë të ndryshoj veten dhe botën. Ti e dije se artistët mund të bënin gjithçka. Dinin të ishin heronjë si në filma, sepse shpirti i tyre i madh në role ju jepte forcë dhe në jetën e përditshme. Sa herë kemi parë në televizor filmin Zonja nga qyteti. Dhe mendoje se një vajzë ka të drejtë të zgjedh vetë fatin e saj. Jo ta japin me mbledhësi. E sa herë shihe filmin Nusja dhe shtetërrethimi, kuptoje se sa forcë mund të ketë një grua e sa guxim mund të ketë një vajzë. Dhe ndëroje që edhe unë një ditë të mund të isha si Raimonda, prej cilës ma ke vënë emrin. Raimonda Bulku. Ti ndëroje që të bëja krenare. Ti ndërroje që një ditë do të ndizje televizorin dhe të ekranin vjetër bardhëzi të mund të shihje fytyrën time të qeshur. Praf ti ke qenë gjithnjë në anën time, pavarësisht nëse kam gabuar. Ti ke qenë si dielli që vinte edhe në ditët me shi. Ti ke ditur të jesh nën dhe më ke mësuar mua të jem nën. Ti më pranove si çisha, pa më gjykuar, pa më folur, pa më bënë vërejtje. Shumë vajza e kanë humbur veten dhe jetën sepse nënat nuk i kanë kuptuar dhe nuk i kanë pranuar. Shumë vajza kanë mbetur në udhkryq sepse i braktisi e para nëna. Ndaj unë dje me fatë që ti jo vetëm që s'më gjukove, por e le më njanë opinionin dhe kuptove shpejt se më shumë se asgjë për ty kishte rëndësi që isha unë dhe se unë kisha nevoj për ty atë qast. Ti më mësove të jetoja, ti më mbajte në jetë mua dhe djalin tim, dhe ti po më mëson të jem një nënë e mirë si ti. Ti mëson mua dhe ti mbirë. A e di se cila është pamja më e bukur që kanë parë sytë e mi? Ty, që ulesh të tapeti dhe luan me makina me Reanin. Ty që i ulesh të krevati Reanin dhe i lexon pralla çdo mbrëmje, pa u lodhur asnjëherë. Edhe kur duhet t'ja thuash 3 herë të njëjtën prall. Do na nona. I do nga nona ai. Unë nuk mund ta konceptoj ndryshe lumturinë. O kur të jesh mërzitur shumë në raft të librave kërko. Atje i fshehur do t'je mu, në ndonjë fjala, ndonjë shkronjë, mjafton që libri... Ne kemi rrisjell
nëpërmjet aktorëve tanë të vegjël që kemi këtu, disa nga momentet e fëmijërisë së Raimondës, disa nga momentet e fëmijërisë së Reanit që tani po e kalon me ty. Njëherë një mbretë, një mbretëresh që ju mbushën të gjitha ëndrat, ditën që u lindi një vajzëre e bukur, për të festuar paguzimin e vajzës, ata ftuan të gjitha zanat nga të katërt anët e mbretërisë. Ri shumë por në fest na kishte ardhur edhe një strigë e paftuar dhe për ta prishur. Sa duhen gjyshet, sa të ëmbla gjyshet. Po, sa kam rritur dhe kam qenë qyrë ditën kur lindi. Po, që ditën kur lindi. Dhe kam e një bërë 2 vjetë që gjusë. Si është puna veç. Ditën kur lindë një fmi, e mbatë mund ditën kur ka lindu Raimonda? Po, në është kam vujtë shumë. Ke vujtë shumë. Dhe ja ke vënë ti emrin, në? Ja ke vënë emrin prej dikujt. Dikujt që ka ardhur sot për ty. Sa e bukur që e më dua, sa e bukur. Që kemi të të kamë në si bëjtë që jelë. Në banë edhe o plakën, në s'ka bukurit madhe. Të gjitha s'ka gjë, avash avash mosha në bënë që ne kemi jetuar, kemi fmit, kemi një për i tani. Ullu një zonja, ullu një rinë e rahat. Kisha të zonë. Qesu kisha pa. Si e? Mirë. Të falenderoj unë. Të falenderoj unë, sepse të them të drejtën... Jam futur shumë e re në artë, mund të kemi qënë dhe pak afer, për arsyet një transferimit, babit unë kam qënë në gjimnazin e Cërikut, unë kam filluar të luaj filmat, kështu që ju keni qënë diku aty, base për kushtet, jo vetëm të provincës e vogël, por edhe të ca problemeve tjera moravesh nga Monda, që nuk keni dashur dhe ju të bëheni artista, nuk kanë mundur dot, vjen shumë keq për atë, të dytën, ashtu ishte koha, po vërtet, këtë drejtë. Por, je shumë e bukur. Dhe nuk e shoh vetëm tek ty, se të drejtova me ty tani se jemi mama dhe më dhaj. Por e pash tek vajza, të Raimonda, sepse fola me të. Ajo është vajzë zgjuar, është vajzë bukur, por ka një paqe me vetën e vetë. Që rallë herë kanë gratë që duhet jenë të forta njetë për të përbaluar vetë jetën, të rrisin një fmi, dhe këto ta jep vetëm prindi, zemra ime. Këtë dashuria jo ka vetëm nga dy prindrit, dhe sidomos nga ty, nga që ty tani të kemi tu, dhe po të kemi ty. I ke dhënë qetësin tënde, i ke dhënë mençurin tënde, i ke dhënë pa fund dashuri, që ajo është një vajzë mrekullueshme. Unë në pak minuta u befasova, më të regoj gjithë shka, më të regoj se sa shumë e dhënë të artin, edhe në përmjet jush. Do doja... Jeta vërtet, për mu ka qënë e vështirë, por për mua, me këtë që ke një bërë me Nipçan, jedhe një nën heroinë. Unë jam gjyshe vetë dhe di që është e lodhshme, por është e bukur pa fundë, dhe si që kishtë është një paqe, është një lumëturie madhe që në japim fëmijët e vegjël. Më duke se kur është këndash fëmijët e një aqë. A, bravo. E besoj, këtë, e besoj. Kjo është vërtet dhe është lumëturi shumë e madhe. Shumë e madhe për djalin e vogël që ka dy dashuri shumë të mëdhaja në jetë. Mamit vetë dhe të bukurisë. E herë e fetë dhe saj mami, pasaj venga unë të ikën, në nëmë. E kuptoj shumë mirë, e kuptoj shumë mirë. Luma i djali vogël, i bukur, që e shot diku aty, që ka një gjyshe që e rritë me dashuri, që është gjëja primare për t'i dhënë fëmijës, vetëm dashuri, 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 sa më shumë fëmijëve tanë, edhe të vegjëlve që nga dalin më vonë, vetëm dashuri, sepse i bëjmë njerës që të kenë një ekuilibër shumë të fort në vetën atyre, të dinë qëfar të kërkojnë, të mos jenë të këqinë, të mos jenë agresivë, të kenë një paqe, sepse kërë e keme vetën, kërë e keme atë që t'ka bërë dhe t'ka edukuar, e ke me gjithë shka tjetër. Monda do bëhet, sepse shof Mondën që dizet e bukra i ka këtej e tutje. Një dhe zonja për punuar fort, për gjithë një punë të mirë, ishte vajtë me kurajo, më përqeu dhe më befasoj shumë. Por falteje që po i rritë atë mrekullinë në vogël.
Sonja Bukuria, ata kishte marrë ndonjëherë mendja që do takoje Raimonda Bulkun? Kur? Kur? Unë të falenderoj dhe ty dhe Arbanën për një gjë tjetër, sepse vërtet kemi punuar, kemi bërë filma, dhe por nga një herë rutina jetës tonë edhe private në rëmbën dhe nuk mendojmë se në momentin që punojmë falim shumë nga vetja. Pastaj distancohemi dhe shohim dhe ne problemet tona. Por kur del një njeri si ty, Bukuria, atëherë kujtojmë që kemi bërë një gjë shumë të mirë për shoqërinë, jo vetëm për vete. Dhe kjo është shumë e madhe në jetë. Dhe unë të them faleminderit shumë që më kujton që kam punuar, kam bërë filma, por i kam shërbyer grave apo njerëzve që duan të marrin bukuri. Dhe për këtë të falenderoj shumë. Shumë dhe emisionit. Faleminderit për ndihmën e Arbanës. Shumë faleminderit edhe një herë. Që erdhe unë kur ja thashtë që prindrëve të mi, më tha mami po, o, tha po shumë, gjithë ma di shumica emrave Raimonda, ta ati brezi tha ishën nga Raimonda Bulku, sepse e kanë adhuruar. Të të zem një surpriz të oskull, mbrapa kuintave, është një punojësja juaj, që ka emrin Raimonda, dhe më tha ma ka vënë gjyshja emrin. Tani. Prej të ja, kështu që... është për që apo e gjyshën se e kuptoj që e... E kuptoj se të shfarë loj ndikimi dhe shfarë të fuqie ke patur. E Raimondave. Në ato ko. Falenderoj shumë, shumë, shumë. Je shumë, je bukuri, si që ke emrin. Falenderit. Edhe unë jam e knaqër, jam e gëzu. Që të takuam, të pash nga afër, se filmin, shpata parë. Dhe në zotë i shëndet dhe me një familje të mrekullushme dhe me fmi në suksese në jetën e tyre. Faleminderit shumë, në dhe i bu gjithashtë. Bukra! Raimonda! Do atë ishtoja gjithë shka, dhe në tenë, përveç asaj, sa do në gjdo të shtunë që fillon emisioni ku jeni ju, mamaja thot, shiko, mos bë një zhurë me zetifikën celularët, sepse duat të shojë për shumë. Dhe shumë ma të regora, dhe veqe kishë në pjesa shumë e dashur, edhe djali imagino pak, sot, kur parë se të njësëshim, tha, në natha, ne do ikim, tha, do bim të lumëtur, të abana o shamani. Faleminderit. Faleminderit shumë. Jemi shumë lumëtur që jemi pjesë e gjithë familjes. Tani do ta ishim të ekranin që ta përqafojë fort të bukurin. Okej, e ishim atërë. Që këtë gjatë, në mundë. Raimonda, zonja Raimonda, ju falenderoj shumë që jeni këtu, sepse plus krajësis time, edhe të mamas në përgjësi, sepse ajo nuk e mendon të një gjithë të tjilë. Përveç kësaj, Arbana, nëse më lejohet, me të gjitha këto, doja t'i bëja dhe një uri mamas, sepse sot ka ditë linje dhe më qështë një për të vjetë. Oh, për një qështë vjetë! Ajde, publiku, gati, 3, 2, 1... Shumurime edhe një qimë, edhe të me shëndet e me familjen të ndër të dashën. Bashkëpish! Shumurime gëzuar ditë lindje, jetë të gjatë të lumëtur. Me një për e me mbesa. Raimonda, shumë faleminderit që ke qënë me në sotë. Faleminderit juve. Faleminderit juve, faleminderit nëse më lejohet dhe një diçka të vogël, dua të falenderoj juve në veçantë dhe stafin tuaj që është mrekullueshëm. Stafin tim dhe pastaj mua. Jo. Faleminderit shumë. Patjetër.